në ndishtni në kanalin të në YouTube duke bërë subscribe. Ajo që ka kaluar, ka marë fund. Të mendosh rrës së kaluarës, të jetosh me të dhe të prezentosh me të, e të dëshpërohesh nga të këqijat e saj, është shmenduri dhe vrasi e dëshirës për jetën e tashme. Tek të menqurit, fletët e së kaluarës shuhen dhe nuk trasmetohen që të përsëritin ato mbyllen një herë për gjithmonë në burgun e Harresës, duke u lidhur e shtrënguar fort që të mos dalin kurr. Nëse kujtohesh, kjo s'të jep gjë veç lodhjes së sëmundjes psikike. Ndaj mos e bëj këtë, se nuk rrihet dritë nga ato kujtime vrasëse. Ato sjellin e mbjellin mendime dhe ide të prishura, që të çojnë drejt humbjes dhe shuarjes. Mëshiroje dhe mos i bëj pa drejtësi vetvetes. E as mos e ndërmerr një hap të tillë sepse brengosja e tepërt nuk ta kthen atë që të kaloi, por as shqetësimi i madh nuk e ndryshon të shënuarën. Mos. Mos jeton në ëndrrën e kaluar. E as mos rrinë në hijen tradhtare që humbet shpejt. Zgjoje veten nga gjumi që të lodh. A dëshiron dhe a mund ta kthesh lumin në rrjedhën që doli e rodhi? Po diellin Basilindi, po a mund ta rikthesh fëmijën në shtratin e barkut të nënës së tij? Po qumshtin. A mund ta futni e ta ktheni aty në gjoks ku ishte? Polotin. A e kthe në sy pasi që u derdh? Jo. Kur? Ajo që doli, u bë dhe shkoi. Kaloi. Nuk thehet më. Për këtë, mos jeto me të kaluarën që të verbohesh e të humbësh. Të digjesh me zjarin e asaj që shuhet. Ta bësh këtë, do të thotë ta humbasësh të tashmen dhe ta zhdukësh vullnetin. Ai që e do të kaluarën, dhe i kthehet asaj, është si ai i cili e bluan miellin, që në esencë është i bluar, apo si ai që e sharron tallashin e drurit. Që moti kanë thënë për atë që e qajnë të kaluarën, se nuk nxirren të vdekurit nga varret e tyre. Prandaj, edhe fabulisti i ka përmendur ata që flasin me gjuhën e kafshëve se si e kanë pyetur gomarin. Përse nuk ri përtypesh, E a i tha, e urej gënjeshtërën. Me të vërtet, gabimi ynë më i madhë është se harojmë të tashmen dhe angazhojmi me të kaluarën. I prishim dhe i rëzojmë dërtesat e bukura. Oh, jo, mos e prishat të qëndreqe me plot vuajtje të rënda, se si kur të grumbullohen e të të bohen të gjithë njerëzit dhe gjinët, nuk do të kishin mundur të ju akthejnë gjë nga jo që kaloi, përshkak se kjo është e pamundur dhe e humburas as të jebgjë. A nuk e shese njerëzit nuk shikojnë pas dhe as që këthehin të vështrojnë gjurë që lënë prapa. Era që frun, gjërat i merë për para, e nuk i lë pas. Gjithashtu, edhe u i që rjedhë, shkom për para e nuk e cënë pas, po nëse shohim edhe më thellë, vërejmë se gjdo gjë që lëviz në këtë ruzull të kësor, qoft insekt, shtaz, kafsh, njëri apo makinë, të gjithë e cënë para e nuk shkojnë pas. Ndaj, as ti mos shko kundër regullit e jetës e të prishësh zakonin e saj Na ndiqni në kanalin ton në YouTube duke bërë subscribe